Bayern Munich prezantoi blerjen e re Joao Palhinha në stadiumin Allianz Arena. Mesfushori portugez u mor nga bavarezët nga ekipi Fulham dhe ka firmosur një kontratë 4 vjeçare. 29 vjeçari tregoi emocionet për këtë transferim. The first impression has been really është një ëndër që bëhet realitet. Është kënaqësi që të jem në një ekip me kaq shumë futbollistë të zot. Kam shumë emocione sa të zbres në fush, të vesh këtë fanell dhe të përfaqësoj këtë klub. Nuk e prisja këtë mundësi me Bayernin. Jam krenar, si unë dhe familja ime. Palhinha ishte afër transferimit në Allianz Arena në verën e 2023-shit, por akordi u prish në ditën e fundit. 29 vjeçari është blerja e dytë për Bayernin, që vjen nga Premier Liga pas kalimit të sulmuesit të krahut Mikael Olise nga Crystal Palace.